Pastitin se prende starton në palatën e sportit që asë dërvishit e shkodës të nërë memorial i boksit Vlaznia 2022, një aktivitet që marrin pjesë bokseri nga e gjithë bota, me kryet trajnerin e Vlaznis dhe të ekipit tonë përfasues Zev Gjoni. Profesor, kini ditë që përgatiteni për këtë aktivitet dhe duke se gjithë shka është gati? Më thënë drejten, dhe në momentin e fundit para 3-4 ditëve, memoriali ishte paka shumë jej plot, sepse kjo marë pasin se fondet ishin shumë pakta nga bashkia e Shkodrës, edhe nuk ishë mundësi që të thrasim shtetet të mëlaja Europiane, mi që të atë e ne kësa e rralë me njohje trajnerësh e klubesh, u plëcu mas mirit, pra me ardhen e ekipit përfaqësues Bullgarisë, të Malizit, Macedonisë, të Kosovës, edhe gjithë boksierët më të mirë shqiptarë, e kompletuar në mas mirë aktivitetin edhe do të ketë shumë neshit mirë. Do të jenë aktivitet i fort. Ne pretendojmë që të marim 2 medaljet dhe në tëre për e boksia Vlaznis. Ekipi shqiptar me sa bokser përfasohet në këtë aktivitet? Klubet e njohët në Shqipënisë vinë gjithë me boksierat e vetë. Kurse në Vlaznia mund me 3-4 boksiera, se kështu është gjendja e ekonomike e sportit të dhe në. Nuk ishë mundësin e tjera, pra kraj rrallë i ftej që dvinët të njekun këtë memorial. Marë në rrallë para ftej gjithë familjarët e atyune që dvinë, sepse për t'i respektuar të figurat mëlaja, të boksit shqiptarë që nuk jetojnë sëtë, po e bojmë këtë memorial. Pra ne i ftej gjithë. Profesor, përëntua se do të kini medalje si kontare e Shqipërisë, konkretisht të të kushe e kini me te për objektivin për da përëntuar? Të gjetja, Kajoshi edhe Rojku. Do t'jenë dy ditë gara, po, pas ditën e Sëprendës dhe para ditja së shtunës do t'jetë në orën një majtë. Dita finale. Dita finale në orën një majtë, po. Kini një mesaj për tifozërin? Tifozëria, bëse që tifozët e boksit kanë kohë që nuk kanë pa boksin. Andaj, ma të e përftej familjarët e boksia që të vinë në kujtim të tëne, të vinë të njëkun këtë memorial, pak në finalet. Dhe si pas informacionet me njëherë, pas ti tërneu, kombëtarja Shqipërisë do të lutoj drejt Bullgarisë për një tjetër aktivitet i rëndësishëm ndërkombëtar. Një boksier që konkurren për 18 vjeçarët Europian. Besoj se do të shkojmë të një ekon, pretendojnë që merë medalje. Kombëtarja shqiptarë këte vitë është ngarku me shumë aktivitete. Kena Europian, kena luanet mesetare, kena Balkanik. Prandaj boksia deri muajin qershor janë shumë ngarkun e do të kenë shumë aktivitete. Që dhe shkojmë për medalje, ku dhe që marrim, por kushtet në janë vështesu shumë, se në janë përgjithë mu komplet fondet federatës, edhe nuk dhje se si do të jetë në vijim.